Prodhimet bujqësore bio të zonës, punimet artistike tradicionale realizuar me mjeshtrin nga zonja Duararta, si dhe element të turizmit, u bën bashkë në një atmosferë festive në panajirin agroturistik, organizuar për herë të parë në Peqin. Si asnjëherë tjetër, qendra e qytetit të Peqinit mbante aromë vjeshte nga prodhimet e shumta të ekspozuara në tenda nga fermerët e zonës, ndërsa vërejë një ndërthurje dhe përfshirje e brezit të ri. Por kryebashkiakun e Peqinit, bukurosh maçi panajire të tilla, vlen të kthehen në traditë, pasi kanë si qëllim të promovojnë produktet e zonës, po ashtu dhe të evidentojnë potencialet turistike dhe pasurinë folklorike të saj. Të gjitha ato vlera që ka qyteti jonë, që ka zona jonë, ne t'i nxjerrim pa. Këtu në Peqin është vend i begat, është vend i mrekulluar, është vend i mirë, dhe këtu prodhohet gjithçka. Dhe këto njerëz janë punëtorë, e duan punën, do ta kthejmë fest çdo herë, çdo vit organizojmë, sepse e meriton kjo zonë, këto fermerë. Vetë fermerët vunë në duke disa nga problematikat që hasin në përditshmërinë e tyre. Shqipëria ka produkt shumë të mirë, po do certifikime, do organizime, do ambalazhim, të gjitha këto. Dhe e diku ka, dhe e diku. Por shteti duhet na svësënoj që ke pjesa e bedhve, se nga ka unë nga bojë gjysë për gjysë. Në 10 milek për gosherë nga bojë 5, një që ke bështirë ke pjesë. Të pranishëm në panajirë veç banorëve të zonës, ishtën dhe fermer vendas dhe ata të zonave fshinje, por dhe vizitorë turista ardhur nga bashkitë e tjera të qarkut, përfshirë dhe personalitetet të politikës.